Mirë, jemi rikthyer përsëri në studio dhe do të flasim tani për shëndetin, por jo vetëm, do t'i dedikohemi edhe paraqitjes së jashtme edhe lukut në intervistat në vim. Si fillim do ta nisim me të ftuarin e radhës. Kam kënaqësinë të kem në studio zotin Renato Isufi, doktor maksilofacial, kirurg dhe përpara së gjithash edhe stomatolog. Po. Tani, përse është e nevojshme të kesh kaq shumë specializime dhe specialitete për të kryer një ndërhyrje maksilofaciale, do të na shpjegoni ju, duke e nisur nga ajo përkufizimi i ndërhyrjes maksilofaciale. Çfarë do të thotë maksilofacial? Atëherë, kirurgjia maksilofaciale është një aspekt i kirurgjisë, do të thotë që merret me regionin kokë-qafë, do të thotë përfshin të gjitha ndërhyrjet që realizohen në regionin e kokës dhe të qafës. Pavarësisht nëse janë ndërhyrje që kryhen për të përmirësuar estetikën apo për të kryer funksione, përfshin të gjitha ndërhyrjet, do të thotë që nga funksioni edhe te estetika, funksionale janë patologji të ndryshme që mund të përfshin tumore, kista apo patologji të tjera, ndërsa ndërhyrjet, një aspekt i kirurgjisë maksilofaciale janë dhe ndërhyrjet plastike dhe estetike të kësaj zone. Pra, nëse flasim për fryrje të buzëve ose korrigjim të mas facelift, korrigjimi i veshëve, pjesa e veshëve është oreles, ne kemi vetëm pjesën e fytyrës, domethënë korrigjimi i buzëve, kirurgji estetike e buzëve, fryrje e buzëve, fillerat. Hunda. Edhe hunda është oreles. Maksilofaciali ka buzët, gojën edhe qafën. Domethënë këto janë aspektet, po edhe pjesa e palpebrave dhe e ballit mund të përfshihet në pjesën e maksilofacialit, gjithashtu përfshin edhe korrigjimin e nofullave, drejtimin e nofullave. Okay, ka pacientë që kanë anomali në nofulla, nofullat shtrembura që quhen, edhe korrigjimi i këtyre që bëhet edhe për arsye funksionale dhe për arsye estetike është pjesë e kirurgjisë maksilofaciale. Të gjitha këto. Dhe përse është e rëndësishme që një mjek kirurg maksilofacial duhet të ketë edhe një specializim në stomatologji, ose të jetë një mjek stomatolog? Atëherë, normalisht ne marrim si mjek stomatolog, diploma është si mjek stomatolog, ndërsa për të bërë një kirurg maksilofacial duhet të nështrosh një specializimi që është 4 vjeçar, pas përfundimit të shkollës, është një specializim 4 vjeçar. Mjeku stomatolog mund të bëj kirurgji orale, kryesisht kirurgji të dhëmbit, por për kirurgji maksilofaciale duhet patjetër një trajnim ekstra. Trajnim. Dhe të gjithë mjekët, të gjithë kirurgët maksilofacial janë edhe stomatolog? Në Shqipëri po. Në Shqipëri janë stomatolog, vinë nga stomatologjia, ndërsa në Europë edhe në vendet të ndryshme përgjithsisht vinë nga mjekësia. Kirurgët maksilofacial duhet kënë përfunduar mjekësi. Të plot. Universitetin e. Ka dhe kombinuar që duhet bëjnë edhe mjekësi dhe stomatologji të dyja së bashku. Mua në fakt nuk është se më vajti mendja këtu, më vajti mendja tek të gjithë ata guximtar që ndoshta edhe pa një specializim, pa specializimin e dur marrin iniciativa. Tani ajo është pak me risk. Problemi më sa i informuar je sa kanë në terren. Ka, realisht kanë në Shqipëri që nuk e kanë specializimin e dur dhe marrin disa iniciativa për të kryer ndërhyrje, por është me risk. Nuk është problemi për të realizuar ndërhyrjen ose për ta bërë ndërhyrjen, problemi është si mund të menaxhojnë komplikacionet që mund ndodhin pas operatore. Mendoj që nuk janë në nivelin e duhur për të menaxhuar këto komplikacione, sepse ndërhyrjen mund të realizojnë, por është shumë e vështirë menaxhimin, qoftë ndodhin probleme apo diçka pas ndërhyrjes. Nga këto ndërhyrje që ju përmendët, pra që nisin nga maksilofacialit, nga qafa dhe duke përfshirë pjesën e kokës, duke përjashtuar ato që janë në survejimin e mjekëve ORL. Cilat janë ndërhyrjet më të shpeshta, për një arsye ose për një tjetër? Atëherë, ndërhyrjet më të shpeshta janë ndërhyrjet të aspektit të kirurgjisë orale, që përfshihen në gojë, domethënë kirurgjia e dhëmbit, pastrimi i infeksioneve, granulomave, këto janë më të shpeshta që ndodhin në praktikën e përditshme, ndërsa për sa i përket ndërhyrjeve që janë ndërhyrjet më të bukura, janë ndërhyrjet e kirurgjisë estetike, siç ju thash, kirurgjia e nofllave, është një kirurgji shumë e rëndësishme, quhet kirurgji ortognatike, që konsiston në përmirësimin e nofllave dhe i ndryshon komplet pamjen personit, domethënë ndryshon komplet paraqitjen e jashtme, sidomos moshat e reja rreth 17-18 vjeç kur kjo ndërhyrje realizohet, i jep një ndryshim të plotë të pamjes duke i rritur shumë vetbesimin e pacientit, sidomos në pacientët femra. Një ndërhyrje tjetër që është një ndërhyrje që është mjaft e bukur është që realizohet nga maksilofaciali është korrigjimi i defekteve të lindura të buzës dhe qelcës. Janë disa fëmijë që lindin me çarje të buzës, edhe kjo realizohet nga maksilofaciali. Korrigjimi i këtyre është një ndërhyrje jo shumë e vështirë, por shumë e bukur, sepse me rritjen ajo nuk ndryshon edhe ai fëmijë ka drejtë jetë si të gjithë tjerët në paraqitjen e jashtme.
Ndërsa për shtypja ime do të ishte që shumica e ndërhyrjeve që ju kryeni janë për të fryrë usët ose për këto janë ndërhyrje të përditshme, do të thonë ndërhyrje që po kërkohen për ditë dhe janë bërë aq rutinë sa që nuk është se paraqesin realisht diçka të veçantë sot. Do të thonë fryrje e buzërave, fillerat e mollzave, korrigjime të vogla nëpërmjet botoksit apo fillerave janë ndërhyrje që po kërkohen njerëz zakonisht shumë. Kirurgji po krijohet një nën specialitet që është kirurgjia estetike. Këto ndërhyrje janë të mira, këshillohen, por jo në mosha shumë të reja, sepse ka një tendencë në mosha të reja kërkojnë shumë filler. Të reja, pa... cila do t'ishte? Shumë, do këshilloja mas moshës 25 vjeç, para kësaj moshe. Dhe ju vinë klientë? 18 edhe më shumë që kërkojnë kirurgji estetike apo fryrje të buzës. Ndonjëherë një fryrje natyrale e buzës, një mbushje me filler e buzës natyrale është normale ose kur ka ndonjë defekt mund të korrigjohet dhe është normale, por ndonjëherë kërkesat janë shumë të egzageruara për fryrje jashtë normale, domethënë që nuk përshtatet me parametrat e fytyrës. Ju punoni edhe në klinikën stomatologjike universitare, që është një klinikë që kryen edhe shërbime me po themi shifra shumë të ulta, sidomos krahasuar me tregun. Klinika stomatologjike universitare është një institucion që pjesën më të madhe të shërbimeve, po thuajse 90% të shërbimeve i kryen falas për shtresat nevojë. Hyn kjo maksilofaciale atë këto shërbime? Po, hyn maksilofaciale atë këto shërbime, do maksilofaciale në këtë institucion ofrohet falas, kirurgjia orale dhe maksilofaciale ofrohet falas. Në mendimin tim personal, shumë e rëndësishme nga eksperiencat që kam bërë dhe trajnimet jashtë vendit, një nga këshillat që ka qenë është që nëse arrin ta bësh mirë diçka, duhet ta bësh një pjesë asaj falas për njerëzit në nevojë. Domethënë edhe në këtë institucion realizohet, mund të realizohet falas edhe mund të ndihmojmë njerëz në nevojë realisht. Ata që kanë probleme shëndetin. Probleme të shëndetit, po. Ata që keni qenë për trajnime të ndryshme në vende të ndryshme të botës. Ne së fundmi po zbulojmë që ka një turizëm dentar në Shqipëri, ose që shumë tuaj, ose dhe vetë shqiptarët që jetojnë në Angli, Amerikë, e tjerë, zgjedhin pikërisht Shqipërinë për të kryer këto shërbime. Si jemi në nivel? Është e vërtet, duke qenë se jashtë janë shumë e shtrejtë, si nëmos dentistria, ka filluar turizmi dentar, duhet këtë 35 vite që kanë filluar dhe zhvillohet në Shqipëri, po përveç turizmi dentar, ka dhe një turizm kirurgjikal të themi, do më thënë edhe për ndërhyrje, pacient vinë nga jashtë vendit për të trajtuar në shtëpi për shkak të kostos më të ullët që ka. Kështu që ne jemi mirë. Ne jemi mirë. E thua me rezerva, jo, vërtet për të kuptuar... Jo, ne jemi shumë mirë, alisht, do më thënë, turizmi dentar është për hapë shumë edhe nuk mund të gjykosh tregun sa i mirë është se si i bëhet në çdo klinikë dentare që realizohet, por edhe në Shqipëri ka punime dentare shumë të mira që duke konkuru edhe me pjesën jashtë generalisht realisht shumë të mira. Edhe me çmime shumë më të konkuru, se kjo është arsyeja që sa herë po vjen edhe po rritet më shumë kërkesa për turizëm dentar. Ndërkohë, përse ka konë specializimeve edhe përditësimeve që një mjek, kirurg, maksilofacial duhet të bjekë, të realizohi, për të që në gjithmonë pastaj? Shkenca dhe teknologjia sot për jetin shumë, do në qëta aspekt të jetës. Unë mendoj që çdo mjek duhet të pak të njerë në vit të ndjekë një trajnim jashtë vendit për të bërë një si a themi update në gjuhën e teknologjisë, her pasere me të rejat dhe e fundit nga kirurgjia maksilofaciale, duke qenë se vjen nga stomatologjia, ne kemi drejt jemi mjek stomatolog në radhë parë, kështu që stomatologjia është një fushë njerëzakonisht e madhe dhe që po ecën, po evoluon shumë. Duke përjashtu këtë aspekt, edhe kirurgjia maksilofaciale, duke përfshirë të fillerat, edhe kirurgjia estetike është po ecën njerëzakonisht shumë, kështu që është ndoshta një herë në vit mund të jetë pak me gjithë këto zhvillime që po ndodhin sot për të arritur të realizojmë në Shqipëri. Ne në Shqipëri, si kirurgji maksilofaciale, në qeshorë realizuam konferencën e 5 ballkanike, që u realizua me pjesëmarrje nga gjithë Ballkani, Europa dhe më gjerë, që ishte në Shqipëri. Ndërkohë kemi në fund të muajit kemi një konferencë europiane për kirurgji maksilofaciale. Janë evente që bëhen pothuajse çdo 2-3 muaj. Ndoshta jo kaq shpejt për të ndjekur, por një herë në vit do ishte e nevojshme për çdo kirurg maksilofacial dhe për
çdo mjek stomatolog. Është domosdoshme prezenca fizike, pra duhet jesh. Është domosdoshme prezenca fizike sepse gjatë pandemisë ne pamë që u bë shumë online, realizua shumë online, por nuk e kishte interesin e prezencës fizike. Do të thënë, kënaqësia është jo vetëm ta shikosh edhe të mësosh diçka, por edhe të takohesh me personalitetet fushës, ndash një mendim, ndash një këshill, janë shumë gjëra që është e rëndësishme të jetë fizikisht. Interesante. Burrat si pozicionohen në këtë panoramë? Çunat, djemët, si kemi, sa kërkus janë, sa duan të përmirësojnë pamjen e tyre estetike, se pastaj kur bëhet fjalë për nevojat për të përmirësuar shëndetin, kirurgjisë ortognatike, që është kirurgjia e si, është kirurgjia e noflave që bëhet për përmirësim të funksionit të estetikës, kërkesat janë më të larta nga femrat, por ka dhe i kërkesë të jashtëzakonshme nga meshkujt, sepse është një anomali funksionale që në radhë parë i prish funksionin dhe pastaj estetikën. Ndërsa për sa i përket aspektit stomatologjik, korrigjimit dhëmbëve është e njëjtë si për meshkuj, si për femra. Do të thonë kërkesat për estetikën dentare janë goxha të rritura në të dyja gjinit, ndërsa për sa i përket kërkesave estetike është më shumë te femra. Do të thonë 80% është më shumë te femra. Mirë, mbahemi. Këto qeskat poshtë syve si ja bëni? Korrigjohen në ato, është një ndërhyrje që quhet blefaroplastik përgjithmonë. Ato korrigjohen përgjithmonë, nuk bëhen me filler, është një ndërhyrje kirurgjikale që quhet blefaroplastik, bëhet dy incizionet vogla, hiqet një pjesë e shtresës jamore që është depozituar aty edhe është përgjithmonë. Do në mjekësi nuk flitet përgjithmonë asnjëherë, por për 10 vite, 15 vite apo diçka. Janë ato si kokra dhjami që bëhen shpeshherë për shembull. Edhe ato korrigjojnë, janë ndërhyrje që specialitetin tuaj. Po, korrigjojnë. Po rënja e çepallave? Edhe ajo është një pjesë e specialitetit tonë, edhe ajo nuk e ka e gjatësinë kaq madhe sa blefaroplastika, është një ndërhyrje që bëhet tërhiqen, duhet realizohet 5-7 vite, çdo 5-7 vite. Ai qartë. Këto lifting të lëkurës? Smooth face lifting është një teknikë që është përfshihet tek fusha e kirurgjisë maksilofaciale, kërkon një trajnim pak më të gjerë. Është një ndërhyrje që ka rezultate deri në 20 vite, është një ndërhyrje e vështirë për të realizuar nga ana e kirurgut. Për pacientin ka një periudhë postoperatore deri në një javë që të stabilizohet. Kërkohet shumë nga femrat kryesisht pas moshës 50 vjeç tani që kërkohet, por rezultatet janë afatgjata dhe shumë të kënaqshëm. Janë të dhimbshme të gjitha këto? Këto janë shumica e këtyre ndërhyrjeve që kryen në anestezi të përgjithshme me gjumë, kështu që nuk i ndjen. Tani çdo ndërhyrje në trup është e dhimbshme deri diku. Cila është më e dhimbshme nga këto që përmendëm ne pak a shumë? Më dhimbshëm janë ato që realizohen me anestezi lokale, do të thënë që janë vetëm me mpirje. Pjesa tjetër që janë me gjumë nuk është se janë të dhimbshme. Kur zgjohesh nuk ndjen. Nuk ndjen gjë, je gjithmonë në kujdesin e mjekëve dhe me qetësues her pas here. Ju thash periudha një javore është ajo që është periudha më e vështirë për rikuperimin. Pastaj pjesa mbrapa është diçka më e lehtë. Kirurgjia e noflave është ajo që është e vështirë sepse është kirurgji në kockë, domethënë në kockat e noflave. Pjesa tjetër që është kirurgji në indet të buta është më e lehtë rikuperimi pas. Ne dëgjojmë shpesh se mos përse takon personazheve të showbizit ose të Hollywoodit. Po postohem mandej larg, shpeshherë që kryhet ndërhyrje në noful për të ndryshuar anatomin nga ti ose formën e nofës, është diçka që bëhet? Bëhet, realizohet, ka dy mënyra për të realizuar, e para është të ashtosh konturin e nofës, do me thënë duke i dhe një kontur më të regullt, ose të apaksosh, tek meshkujt bëhet shtimi i konturit të noflës për të dhënë fizionomisë së fytyrës një pamje më të bukur, më maskullore, ndërsa tek femrat, nëse e kanë theksuar, bëhet një reduktim i kandit të noflës në mënyrë që ta uli për të krijuar sa më shumë atë pamjen femërore dhe timën. Një doktor kirurg maksilofacial është në gjendje të zbulojë me sy të lirë ndërhyrjet që dikush mund të bëjë. Që duhet të realizojë. Jo, që duhet, që ka realizuar. Pastaj që duhet të realizojë. Që ka realizuar, po mund të me sy të lirë mund të dallojmë, e kupton. Serim aty me ato aplikacionet duke zbuluar e ka bërë se ka bërë. Është shumë e thjeshtë. E ka ndryshuar nofullën, se ka ndryshuar. Si, asaj thjesht është. Për syrin e një kirurg është thjesht. Është thjesht. Për ta dalluar çfarë si mund të di. Në rregull, nuk është janë rregull. Nuk është janë rregulla fikse. Ata që duan të na hedhin hisyn. Tani, jetojmë në një kohë që një pjesë e madhe e njerëzve i kanë realizuar një pjesë ndërhyrjeve të, kështu që është vështirë të dallosh tani kush nuk i ka bërë, jo kush i ka bërë. Do të thotë kush e ka natyral, është e vështirë gjendja. Ndërkohë si deg është shumë e preferuar
Nga kirurgia maksilofaciale, kirurg të ri po krijon subspecialitete, do më thonë nën specialitetet kirurgjisë maksilofaciale dhe janë përqendruar kryesisht të kirurgia orale të implantet dentare dhe të kirurgia estetike të këfilerat. Këtë dyja këto janë, nuk janë kirurgjit vështira për të realizuar dhe kjo i të rejqë më shumë kirurg të ri, sepse edhe kosto është e mirë dhe janë të knaqër. Edhe kërkesat janë të larta. Ti vetë, çfarë drejtimi ose çfarë piksynimi ke vendosur vetes? Unë jam vetë personalisht jam përqendruar që më pëlqen më shumë tash kirurgjia e implanteve, kirurgjia e nofullave, estetike dhe kirurgjia e fillerave. Është bërë domosdoshmëri ta kërkoj, nuk mund të shmangesh dot, domethënë nuk mund ta shmangesh dot. Bukur, atëherë duhet të bëjmë një bisedë. Mbasi të mbarojmë këto të ekranit, veçka ka. Unë falenderoj shumë në fakt Renato. Faleminderit juve, kënaqësi është ime. Të informacione për ne sot. Edhe të urej punë të mbarë, sa më shumë specializime, sa më shumë klient në fakt do të toja. Pacient. Klient, se pacient duhet kënë halë. E qartë. Të dyja, të kombinojnë të dyja. Punë të mbarë. Faleminderit. Mirë të dashur miqë, ne do të vazhdojmë në fakt të flasim për paraqitjen, për të bukurën. Do të mbetemi në fakt edhe në këtë lloj diskutimi të klientëve dhe të pacientëve. Qëndronë në programin Sin Familje.